Temperatura deri në 26 gradë Celsius. Meteorologët bëjnë parashikimin për ditët në vijim. Ndryshimi drastik i motit vjen pas kësaj dite. Shtatori u mbyll me temperaturat më të larta në histori, ndërsa edhe tetori nuk duket se do të ketë ndryshim. Sipas parashikimit të motit nga sinoptikanët, kjo javë do të vijojë të jetë me temperatura të larta dhe lagështirë. Temperaturat e larta do të jenë prezente në 3 ditët e para të javës, ndërsa prej sentes nuk do të mungojnë reshjet dhe stuhit e erës. Tetori në të gjitha ditët e tij nuk ka shënuar asnjë ditë në vlera normale. Mund të themi që ka qenë një shtator sipas studiuesve ende në studim, shtatori më i nxehtë në histori në rang global. 36-37 grad nuk ishte ndodhur në histori të shënon të shtatori. Mund të themi edhe tetori në kushte krejt normale ishte parashikuar që më herët që do të ishte në temperatura normale. Për shkak të prezencës lagështirës, temperaturat do të ndihen më të larta nga sa janë në të vërtet. Ky efekt, shpjegon meteorologu, ndryshon në ditët e ftohta sepse lagështira bën që të duket sikur temperaturat janë më të ulta. Kjo javë do të jetë dinamike, parashikohet që 3 ditët e para e hëna marta dhe mërkura të jenë kryesisht me diell. Është lagështira prezente dhe lagështira bën që termometri, edhe pse shënon 25, ne ndjejmë si 29. Temperatura që e ndjejmë ne, kjo edhe për shkak se lagështira bën bllokimin e qarkullimit të ajrit, bën që ne të ndjejmë të nxehtin dhe luan një rol krejt të kundërt në dimër. Kur kemi prezencën e lagështirës e ndjejmë më të ftohtë. Tirana është ndër qytetet që ka lagështirë edhe për shkak të pozicionit gjeografik. Deri të mërkurën temperatura deri në 26 gradë Celsius, moti kthjellët. Dita e njëjtë dhe premte do të sjellë sërish të reshjet sepse është kjo masë ajrore. Nëse ju rikujtojmë të shtunën, ishte një mot mbytës për shkak se ishim në një masë ajrore të freskët veri perëndimore. Erdhi një masë kryesisht nga jugu, pati përplasje dhe më shumë kishte stuhi ere dhe më pak reshje. Rebeshe kalimtare, megjithatë, në shumë zona ka sjell probleme. Entja e premtja dhe e shtuna me reshje kryesisht, e entja dhe e premtja, stuhi, rebeshe, stuhi dhe erë të fort. Stuhit shkojnë rreth 60 në tokë dhe 70-80 në det të hapur, duke sjell disi probleme në trafikun detar. Meteorologët pranojnë se tashmë stuhit ka nisur të marrin nga njëra tjetra dhe tashmë ndryshimet klimatike do të kenë ndikime edhe tyre në to. Gjithashtu edhe tetori do të mbyllet në vlerat e larta atmosferike. Duhet bëhemi gati, ndryshimet klimatike i kemi prezente. Do të kemi një dimër relativisht të cunguar, nga 3 muaj dimër të cunguar në 3 apo 4 javë. Nuk është se do të mungojnë ditë të ftohta, do të jenë prezent, por do të jenë shumë të pakta. Pas 2 muajve të parë të nxehtë vjeshtës, nëntori do të shënojë ndryshime të temperaturave dhe do të jetë më i freskët.